Me një bashkëshorte me, me kalu qikaq vite, duhet me konë tolerant. Edhe mos me nejtë njëri tjetrit përmi krye, që shtojnë të na, po me konë ma tolerant, me akceptu dëshirat e saj, dëshirat e mia, jo veç unë shka thom, jo se ajo shka thot, edhe ashtu nuk shkon. Përshëndetje. Mirë, mbrëma. Si je, a je mirë? Mirë, faleminderit. Ju? Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga Prizreni. Prizreni. Po. Pse je sonte në aeroport? Po, kom dalë me prit gruan. Se unë kom ardhë pak ma herët, kom ardhë dhe gruja sot po vjen. Ku ka shku gruja, në cilin vend? Gruja është në Zvicër, bashkë me mua. Zvicër, domethonë, dy jeni në Zvicër? Po, po. Po, po ti ke pas pushim pak më herët? Po, unë pushim, ajo desht me punu edhe një ditë. Ka pas punë. Po. Rregull, ndërsa ti dole në aeroportin e Prishtinës me një buqetë lule me prit. Po, ja për grua, ja për kon. E mirë ga, po më pëlqen. U përmallove kaq shumë, sa ditë janë që nuk jeni taku? Që një 10 ditë, ka. Që 10 ditë edhe domethonë ti u përmallove goxha shumë. S'është për përmallim, kjo për respekt. Jo, s'po thom për lule, se lule për respekt, mirë po. Po, a mund mendova që po thosh për lule? Jo, jo, kjo është për respekt. Po. kuptoj. Mirë po, po besoj përderisa ke dalë me prit edhe po e pret, ndoshta edhe me buqetë lule. Normal është, normal që normal për njerëz të tu, sidomos për grua. Si e përjetove këtë distancë 10 ditor? Po, mirë, mirë se kam edhe djalin me veti, është normal që kam edhe gruan, çikën, djalin tjetër, nusën, kam krejt atje, familje madhe jena bo në Zvicër. Në rregull, i nderuar, po du me të pyet edhe tash e sa vite jeni të martuar? Të martuar? Po. 39, vitin e ardhshëm 40 rafsh. Vitin e ardhshëm 40. Po. 86 jam martu. Ju edhe shumë vite tjera së bashku. Për fund, a ke një këshillë për gjitha çiftet e reja që ndoshta jo shumë shpesh i shohim këtu gjana që po të shohim edhe ty me buqetë lule, se të rinjtë ndoshta edhe po hezitojnë. Hezitojnë me një bashkëshorte me, me kalu qikaq vite, duhet me konë tolerant. Edhe mos me nejtë njëri tjetrit përmi krye, që shtojnë të na, po me konë ma tolerant, me akceptu dëshirat e saj, dëshirat e mia, jo veç unë shka thom, jo se ajo shka thot, edhe ashtu nuk shkon. Domethonë vetëm njëna palë me dëshirat e saj, apo ti nuk funksionon? Nuk funksionon. Duhet janë dyanshme. Ndoshta funksionon te najkush, po te shumë... Normal, normal, unë qashtu mendoj. Faleminderit shumë, kënaqësi që u takum. Mirë qofshi, faleminderit. Sa ma mirë. Faleminderit.